Po t'i besojmë plaku tim sot nga drega kemi shi. Muratorët e njojnë, moti. Po. Piro, e një inxhinier yrësh që është asëruar nga Tirana në qytetin tonë. Po e një. Thonë që është kokë e madhe. Thonë të tjerë dhe bëj i vetë. Jo, jo, të tjerë. I kemi dhe në shpi të këtecin katin e gjasht. Theu ta marim e vete. Ti bani e një? Si se një, një dështake grindavec. E? Po ja, si bëlqen e mërimin komunale, me sa duket do në një vend pëllumbar sa transferohet për sërjan nga Tirana. Pse me ndonë kështu? Ka 6 muaj që kemi dhe në shpi dhe akoma ose ka sjell familje. Arsen Morena? Po. Ju kërkon shoku Besim, sekretari i parë. Mua? Po, po na presim bashkë me kryetarin e komitetit. Do të tundet dheu. Një i mbledhës brenda 3 muajve me aksion me goditjet përqendruar. I thash edhe Myrtës të gazetës të vide bëj një reportazh për zerin e po. Po jo me kaq buja bani. E pse ç'bën më shumë ata shokët e Dibër se mos. Sa hektarë vjen në ujë nga kjo i mbledhës? Bi 200. Në ç'vend? Në krahun e djathtë të Projit në Lisaj. Ku? Në Lisaj. E njëni atë vend? E kam shkelur kur studiojë terrenin për ujmblesin e Siborës. Si vajti punën me të projektin tuaj? Historie e gjatë. Patrove i pas ka dalë gjumi me vënes. Po ti qëne këtu? Erdi e mori shoku Besim. Kjo po, ka pesh. Leri Romuzet. Kush ka për projektin? Qerim Murati, një gjometër. Janë bërë studime geologjike këtu? Pse pagu i mbledhës janë bërë pas studime të tila? Me këtë tokë përshkushme? Po galeritë e minjes nuk janë 2-3 km larg. Kjo është shmënduri. Mos e thuaj fjalën e fundit të parë, Arsen. Aq më tepër tani, këtu. Bani Bashari, s'ka për ta falur. E inxhinier, si shkoi punë ndaj nga diga se këtë qerimin e mbuloi kanali. Shoku Besim, desha të bisedoj diçka me ju. Një rrethan teknik. Edhe me mua? E po unë i presë drutë më të shkurtën. Mirë shta dhe gjoni edhe ju, shoku bani. Dhe gjoj edhe këtu ku janë. Këtu dhe ju duket i përshkushëm. Kjo se dhe ju plëtsisht. Uj mund filtrojt në përmbyt galerit e minjerës. Po sigur dyshimi juaj të dalë flusë kësa punë i gjinjerë. Mund bisedojmë edhe me i tonë tjetër. A janë studuar formacionet e këti tereni? Unë mendova se jenë për një ujnë bledhës të vogullë si shte nevojë. Kemi marrë dhe aprovim në komitet ekzekutiv. Kemi ndërtuar ujmbledhësin e Gracës pa tilla studime. E ç'na gjeti? Dyshimet e inxhinierit nuk kemi të drejtë mos i përfillim. Duhet marrim patjetër mendimin e geologut. Të ndërpritem punimet. Kanali të vazhdoi, mund na duhet më vonë. Na fani shok. Besim, do të mere sigur në vetë u apresin vrull një revolucionar masave. Pra ndaj kjo vrull duhet përdoru me mend në kokë. Thank you.
kush është ky? Vasogur, ose më mirë, Lakushi Ujra. Këndon kështu kur është i qenë. Pastaj kërkon vetëm të pijë. Bjeni dhe ma. Ja kështu. Dhe mos kini frikë. As ka shoku besim, as ka shoku kujtim. Më keni mua. Edhe nëse në qindjë, mos qani kokë. Zuar. Zuar. Vjen mirë që e solli rastin ty një. Faleminderit. Ose unë të njok. Ose më saktë kam njohur baban tuaj. E po njihet tërë në përkneta diku do të ketë bashkuar rruga. Ka ditë dua të vija nga ju. Kam porosi edhe nga ministri. Për të sjellë rezultatet e studimeve geologjike të Lisaj. Lare mos ma kujto. Gëzuar. Gëzuar. E pas keni marrë vesh se ajo që doni të bëni ishte një vërë në ujë. Shqyrtoj që u gjetë njëri me mend dhe ndalojnë çastin e duhur. Të nuk duhet ta pish. Fëmija ka gjim, plagu ka vakim. E, sekretar. Keni aty në rrethin tuaj një xhevajir. Që po e hidhni tutje si gund vjetër. Një projektu si Zoti merët me gjerizat e qytetit. Tur. Po kush është kimo Gjavaso? A i pra, Arsen Morena. Mos mbaj më rritjit fole kështu. Të kam djalin e mikut tim. Po dhe atë Morena në dua fort. Në të mikut. Të mbësh 3 djeme dhe një vajz. Ka qënë? Po? Po pse? Sepse vetëm e brengë e fëminis time ka qenë mungesa e vlezër për dhe e motrave. Si e inxhinier? Qere mirë soli këtyre anëve. Po bëj disa matje për sifonat e kanalit të ushqyes të imbledhësit. Dhe shty në punë këto? Ndoshta duhet ta dini që jam autori një projekti për imbledhësin. Projekti? Të vdej kur i duk ngjallën në mordial. A i ka patur disa mangësi nga kohë e pakët e studimit. Aty u kapën dhe kundështarët e ti. Tani që u transferova do t'a plotësoj dhe përfundoj si ç'duhet. Dashkët laç bajkën me shurë, zot Rote. Shokubani nuk ju lejo të talleni. Dhe kush je ti që nuk më lejon ta dim? Na e vonua 2 vjet u imbledhsi. Ti qenë këdhe që rast dhe fodull mordial. Dhe këtë fodullak nuk e duroj dot. Dhe gjuhës nuk i ve frej për ca koka më të mdha se e jotja kush fjale për lekun e për djersën e popullit. E ke parë zot Rote si thahet e zverdhet mistrinar? Hiç gjë nuk e parë. Dhe nuk janë pak. Janë 5000 ca hektar që presin ujë gojapur. Qëtime më të sakt janë 7000 hektar, nga cilat 650 mund vadite me vetë rrjedhje. Pa stacione pompash, pa energji. Besoj se e kuptoni çdo thotë kjo.
Ti mordia në shendra me sy apur, e bani do fakt. Flas këtu, as për vlerat, as për ndonjë mangësi. Ato le t'i përcaktojnë specialistët dhe institutet që do t'a miratojnë. Një gjë është jashtë dyshimi. Sikur ky projekt t'i jetë pas gavra, atëherë është më i miri dhe më i leverdishmi. Vetëm do desha aty dhe shenjë qik më shumë dritë në një 2-3 pika, te kanali ushqyës, tuneli dhe sifonat. Mos vallë këto vështirësi rrjedhin nga disa mënyra të reja ndërtimi? Tubat prej betoni që propozojnë për sifonat janë përdorur edhe para 50 vjetësh. Sot përdoren tuba të gatshëm çeliku, por betoni kushton shumë më pak. Që ju nuk mbureni për një gjë tepër origjinale është e mirë dhe ju bën nder. Sidomos po të jetë kryekput e vërtet. Ne nuk kemi ndërtuar rrimbledhjes të këtyre përmasave. Ndaj këto vepra kërkojmë guxim dhe fantazi. Nëse ndodhemi befas përpara një rruge tre të panjohur, kjo s'do të thotë që nuk mund kemi kurajon të ecim aty. Apo jo bani? Po të ecim, po me mend kokam. Si bora do të vëri në lëvizje forca të mëdha njerëzore. Po. Mjete financiare edhe teknik të rëndë. Prandaj un kam të drejtë të them se duhet të njohim me ollësi çdo të papritur që mund të dalë prej atyre vijave. E megjithatë, sado të vështira qofshin, ne kemi specialistë dhe punëtorë që mund t'i bëjnë ballë. Dëgjoj inxhinier. Un jam djalë muratori dhe zanatin e çekani dhe të mistrisë i kam për vet. Po të ndërtosh një kanal mbi shkemb me mure pa themel, këtë gjë nuk më gazon vesh. E di. Por unë jam i bindur. A mas mund të më detyroni edhe mua? Prandaj unë kam të drejtë që gjitha do vizatime aty të mos i marrë për Flori Safi. Më falni shoku bani. Po sikur një ditë vërtet ato të dalin Flori Safi. Atëherë ne do të bëjmë autokritik. Apo jo bani? Sidoqoftë për sa i përket projektit, do të gjykojmë e do të vendosim në dikasterin përkatës. Ne këtu vetëm një mendim po japim. Ashtu është gjamën se... Kjo i mbledhës është një vepër me rëndësit madhe për bujësinë e rethit tonë. Detyra jonë është ta mbështesim me gjitha forcat që ta realizojmë sa më parë. Thank you.
mos u shqetësoni, një komplikacion i vogël. Gruaja juaj ka një sëmundje gjaku. Këtë herë kaloi mirë. I vetmi rrezik do të ishte lindja e dytë. Tani, tani. Edhe do të kesh fatin tim. Pa pla e pa mëndër. Sikur e lam ndryshe. Më këputi malli. Po çketi? Unë nuk dua kushtet diçka më ditet. Më mjafton ti edhe tani. Nuk është puna te komoditeti. Po kështu mund të ngelemi këti. Punë e madhe. U mërzita nga mungesat e tua. Më mirë ti jemi bashkë. E për gjelozi? Ja. Unë e di që ti veç me jesë mund të duash asë një tjetër. Ka që sigur dhjerë? Shumë. Prandaj dhe jam një gruaj lumtur. Pse nuk do të ndërtohet? Sepse drejtoria e di që inxhinier Morena është i shkencëtar i vërtet. Dhe kur ai thotë se ujërat mund përmbytin minierën, drejtoria e di që kjo është e vërtet. Uluni. Tani, para se të filloj mësimi, drejtori do t'u jap një lajm që do t'ju kënaq. Pse do t'ju kënaq? Sepse drejtoria e di që ju kënaqeni kur ju plotësohet një dëshirë që nuk e keni shfaqur. Klasa juaj do t'a bëj aksionin në termocentralin e ri të qytetit. Po ne sikur do shkoni në mbledhjen e Siborës. E di Astrid, si nuk e di. Mirë po janë krijuar disa rrethana. Kanë dalë disa vështirësi. Qfarë vështirësish? Po ja për sistemimin, fjetoret, e tjera që i di drejtoria. Ju i një klasë muzike? Këti orvla unë i them shansë ka dhe ikë. Apo si janë dhe finalit e kampionatit botëror futbolit? Mua do të më përgjende më tepër atë janë si borë. Të një fillojnë si? Falemderit nga ty, Sabet. Kush më ngonë? Nga unë? Gjeve, ekuacion me një panjorë. Sabet, përse nuk studion? Po, mami, atë do të bëj. Kadencën e ke punuar? Si tha profesori, 20 herë. Në rregull? Babi, si të duke t'ua i drejtorin? Shok të e seksionit e qëmajnë. Ti pse pyet? Hiq, kaut. Vërtet? Babi, po ti i di që klasa jo nuk do t'a bënd të aksionin në Sibor? Ah, mëj Sabet, ti kujton se baba i din të gjitha ato që ndodhin në qytet? Po ti duhet t'a dije.
Po është problemi i madh që nga kjo që duhet ta di unë. Po kur zgjidhin vetëm klasën tonë dhe mbajnë këtu atë rësi. S'është problem? Këtë nuk e di. Beson? Të besoj. Po ti pse u shqetësove? Po ti di o babi, ne kishim vënë fjalën. Donim të shkonim në aksionin e Siborës. Dërsa drejtori tha se klasa jo nuk do të shkoj, sepse nuk paska vend për të fjetur. Kurse Gledis i tha, është shans të jesh në një klasë me vajzat e kuadrove. Dërsa Astrid i shtoi, nga vozilogu piu dhe poqja. E mori xhaketën, babi? Po. Mos e mbaj varur në supë si katundarët. Edhe kur kam vapë? Ah, duroje, s'të ka pik lezeti, sekretari pari rethit. Po të nxjerrë atë me letër kopjativ. Bej, të gjithë! Erdha, usta, erdha! Gjane, gjane, vetula, hola. U dhe një brona barat. Shpejt, shpejt, se nga zuri natë. Erdha me termitet. O, ju është shok, nga vinë? Jemi ustalar të kohës, na dërgoj kryesia të punojmë këtu. Na thoni, që do të bëjmë? Prisni pak. Ja shlodoni aty rrez barakës. Mirë? Na i vuri shkopin në rogë. E bëri fakt të kryer, i dërgoj që sot ustalar. Unë e kundështova, kursa i të këtia. Do të fillojmë nga puna tani sa kemi forcat e lira nga kooperativa, më thosh. Po barakat e tjera janë gati, thosh. Teknikës i kemi të mjaftueshëm. Nuk e di unë, thash ato që mund të thoja se nuk doja të zija në gojë hallin e madh, se nuk duaj ta dim. Që po bëjnë ngritja çimente e mureve mund mos mbaj. Na i vuri shkopi. Po si bora nuk është as e jote as e imja, kështu që nuk ka logjik që ata vetë na pengojnë. Nuk folan shumë. Asaj që mendon ti. Të duket urdhër i mençur kjo që të fillojnë muret në këtë dimër? Nuk është urdhër për udhëzim. Edhe nëse do ta dish një mendim të tillë më ka shkuar në mend edhe mua. Ti po më shmend. Jam unë përgjegjës për punimet këtu. Nesër po dështova vjen me thua përse projekti nuk u zbatua sipas kushteve teknike. Tani e ke hakin trupin. Të kam shok mërkom këtë. Shkojmë dhe kusallarët. Tojmë një mur të ullet në shimento. Muratura e kanalit nuk është do si do. Themel do tjetë shkëmbi që do të qajnë. Por puna do të hecë pa marë parasysh ngrisat. Na thoni, i dalim do të për zotë kësaj pune. Ne nuk duam të operojmë me qeverin për një dorë para. Ne mure me baltë kemi ngritur e në ngrica. Po, qimentos nuk e odinu qëtë. S'të japim do dre vapë që sonte. Ta pleqerojmë e të pyesim sa më të ditë. Pyesni dhe ju në qytet Tano, nga slafin për Tano Bashari. Dakord, do të pyesim. Tani shkoni dhe regulohoni në përbarat. Natë në mirë. Natë në mirë. Natë në mirë. Natë në mirë. Të vish dhe rektu e të thonë shko këshilo me baba në kryetarit. O, Zalo! Të zu gjumja! Do të marrë shtomën brinjë me brinjë. Bëre mirë që erdhe. A? Që kemi? Si e dukur fare o baba? E ku lidhesht jo dërbardhë. Po mirë jemi mirë. Më thanë se djetë e këty këshin ardhur dy inxinjerët bonifikimit. Po, me erdhen. Dhe u këna qa shumë e ta. Ti nuk i ditë sa gjera, pra ndaj fletë këshu. A ju inxinjeri Tiranës është grindu një dy të rjerë me mua. I kam thënë me kohë se murët si që i projektona i nuk do të mbajnë. Pashi, pashi. E kanë marrë vesh që ti u adi i lerat mureve me qimetën në ngric, e duan të marrin dorën. Do me thënë duan të marrin dorën mua se ti edhe unë. A jo, që një varën nga kem të veta. Nuk e kupton e baba se ata po të përdorin si karem. Kujton ti se inxinjeri me tret shkollë që ka, nuk e di si bërë të mure?
Me liber e di. Po tjetër është të dish, edhe tjetër është të bësh. Këte e bëju me ata djemë të gorës. Dhe në mos mbajtë të qimentua, e jam bështu ti i pari. E ke lenë me pash. Po nuk bëjmë avlinë o borit tonë, o baba, po murë mi shkem 4 km. E po dolli kjo një verë në ujë dhe kaloj lumi pa lagu. Dhe me këti dash këtë lagën e të bëjmë dordolec? Jo, nuk e thashe. Nuk e the, po në mendje e ke. Kopuk. S'kam zbeta një, dhash lafi. S'far lafi dhe? Ja do t'i dhejmë vetë një dy avandej. Po ke mosh t'i bërë të bredur kantjereve a që më tepër në dimër? Unë i t'barën dhe t'i dërsidesh dhe mikë, e? Eh? Ahu, për këdhelin za sedrën dhe t'i o burën në zjarë. A mërë gjithë të rymë, nderojme i ne, po nderojsh edhe ti, po, e? Eh? Oj, ka filluar t'jeti të ruaj sa marë se mos jedin në i dumë tepër. Ajtë pim kafe, najtë. Sokol, mos litesh, e? Eh? Kime ndje? Jemi keq me rindet, prandaj u thirëm. Kemi rënë në formacionet thërmushme. Ta shojmë. Që të shojmë? Keq e lëpsire verdhës, gjithandej. Po në drejqi. Tu një tjeta? Një tjeta. Një tjeta. Më tutje ka të njarë të bijem në ultrabazik. Kështu që puna do të nëjës më shpete, do të azëm kohën e humbur. Tu nuk duhet ngutemi. Do të armojmë për çdo metër. Pse s'tuaj do ishim si breshka? S'kemi si t'ja bëjmë ndryshe. T'fillohet me njerë nga puna. Shpëndot atë. I kam ndezur për të tharë që i menton e mureve. Janë ma gjithë e plakut kryetarit komitetit. I dhe dhe të druzjarët, jeve. Kujdes të këtesa e kanalit, se mos shuar. Po u tha që i mendu atë. Eri dhe makinë... Janë këto shpikje që po bënë, Gjatano. Shpifje? Jo, jo, shpikje. Kryesia dhe dërgoj për kontrol? Po, vetë kryetari. Po, po, a do mbajnë? Do mbajnë. Janë të lidhra për bukuri. Po, prit kur t'na vindoj në kontrolet, na thot, kush na siguron se do t'mbajnë kur t'lëshoj mujë? Ore, ore, po ti qenë këtë ersë në bythë. Të kam edhe mik, pale. Vasil! Kur drosta? Verë dyrojnë nga dimë, dhe mos i lini zjarët të shuen. Ban zjarë, ja, gjata, në mba. Mos në qukullit vesh të ti. Rojnë e dua dhe më s'u apër, bile. Atere por i vetë. Titrish, Rushka e ka defterin e ditve në dhomë. Do t'a kujtoj për para se t'zemë. Kush i ka u disu ka të bukur këto pjatë, më redim. Të vjen keq ti të razosh, e? Ja, është të thot të kesh gronë pasë, o baba gjysh. Ja. Po. E pas ke shirë nusin gjerë këtu dhe nuk fletë më rëshej tanë? Po nuk i ka mëndë në kokju, jo. Pse? Ka rënë si grevë zanë mjartë. Hadin, shakulluni. Po këta vekla qimë mone me vete, o baba gjysh. Ne këtu të kemi si punë inxinjeri. Ustaj, nuk që e të usta me vekla dhe botës. Më takon mua këtu, se jam i dytin mosh pas baba gjyshit. Dhe kam 5 fëmijë. Në këtë gosti, ti e ka të fa më i mirë ustaj. Po ustaj jam vetë. Ustaj një pik, ti një gotë. Pa e këzuar. Këzuar. Një gotë raki, 7 kuaj fëqi. Këzuar. Ti nu se shko më mirë, se po zune pin këta e të shojnë gjuhë në azatë. Ty të falënderit për gjitha dhe i bëfsh një karvan me djemë rushkës. Êshtë vonë për karvan. Vonë, vonë po shenjë në mori mira ma. Ore. E që më duhet? U tha të rritanis të druri pa tek. Sa doj vjetër tje druri lullet një loja? E dhe lundë! Amani, kini më shirë. Ma zot në gry të pikra ki. Një që një asë e një gëzuar. Të kam gjetur, shëndet i kreut. Gëzuar. I baba gjyshit. Gëzuar, të gëzuar. Unë në fund, ju si pas qefit. Të jam ku na jodhit gjithë, e? E, marim një nga të tonë. Gati, ore. Gati. Rukur kulisnik tade, për një qefin të man. Se qefi është i ëmbë, nuk bjetoj me para. Se vitet litin brapa, dhe ikin një nga një. Se vajza bëhen plaka, rinia moj nuk bjetoj. Je pirushkë, mos qaj kogën! Se
vitet meten brava. Hajde osta. Abre shti. Po si jam për këto të ruda unë, po ti këndo, këndo se ma qenë dhe mua zemër. La karinia moj nuk vjen më. I mbushim gotat shoka. Oha! Me vele dhe raki. Zgota kur e se kazu. Kemi suar baba gjyshu. Suar inxinjera. Dhe! Rushke zemra ime, e adhëroj me që të dy në këtë bote. E rushke yli me shkëqim, ty dyre ta shkullisë, me dhe në mërë që më ke, më vërre të pëte. Duket. Më mirë me përparse. Oh. O, babi, a ka mundësit më vënsoliste vetëm se janë vajza jote? Na mërzitëm atë sedrën tënde, Sabet. Ti gjithmonë ke marrë 10 instrument. Çto do ajo pedagogja re? Nuse inxhinier Morenës. A sa po ka filluar? A ka mos më ka dëgjuar? Për deri sa i kanë miratuar dhe pedagogët e tjerë, do më thënë se e meriton. Dhe mos të gjoj më të dyshosh në aftësitë tua. Gjove. Jerina, mirë mbrëmë. Urime. Faleminderit. Urime. Nuk ma merrte mendja që në një qytet të vogël të dëgjoja një koncert kaq të bukur. E po, urime. Natën e mirë. Urime. Faleminderit. Urime. Faleminderit. Po ti si nuk i the një fjalë të mirë për vajzën? Ty të takonte, je specialiste. Pastaj ti do ta përgatisesh për konkursin e institutit. Megjithse. Megjithse ty ajo nuk të pëlqeu fare. Që dreqe ti që më bjedh gjithë një mendimit. Po, unë të kam bjedh me kotë të tërin. Kotë nuk e marrën dhe tonin. Tone e kam mëndet eksporti. Që di, nga fisi ju në asin nuk ka dalë sportist. Edhe ti shumë për këtë dhejnë me të atletikën. Kështë ti bëj, atë ka qef. Të mbeti koka lartë. Mos ki frikë, nuk di eshi sa të marrëja në diga jote. Alo, stacioni meteorologjik? Urdhëra. A, që kemi më like? Po ja shoku bani. Po të ndryshoj drejtimin era dhe temperaturët të ngrihet. Kurse presionit të ullet edhe pak, presim do një shindë do nësët imët. Mos më përdrit, like, më thuajt vërtetin. Pa cire pa paro, shoku kryetar. Ja shdo parashikimi. A, më ngushtëllove. Hyrë! Mos ullë, se bol të zuri pra panica kallë. Ke vajtër ndo njerë nga to kanalet u i ceti? Qarë prisni, apo ti mbysin shira i ti pastroni? Po një fikimi në i hoqin makinerit, për si borë. Në rovë si borë, apo tjera le ti malumi. E po vepre madhe e shokubani. Kërkon për qëndri makinerisht që të arjen a fatet. Së të thirat mja për shment.
Po të shtrëngosh burgjit se të shoqë mbeti me sytë për pjetë. Ik tani. Edhe gjo këtu. Në qovë se nuk janë nga dishmëri brenda 4 ditve kanalet u itë se edhe rëzdo qelëse. Flini, agronom, flini. Dhe zgjohuni si ato pulat në mëngjes kur zërshiu. Të mos shoh kem specialistin në qytet. Të gjithë të fush. Filloj u jitja kudo, me kova të isë. Si e, Amalia? Mi e Shokoban. He. Që kemi andin si barë? A engë, Shokoban. A engë, pinë dherin me snatë. Po ti? Gjibendi. Përse të kemi dërguar ati? Ti hapër syti për shkatër ti përshë? Kujti nxjerr bisht aty me Çupëlin. Rregullat e partisë unë i di që kur ti s'kishe dal nga Pelena. Hajde, pa bjerë telefon. Se para punë me rrogët. Po ti në pazarje qelçon pizgën si dellall. Ky shoku don takohet me ju. Unë i thash që nuk jeni në zyrë, po. Nga halli e kam Shokubanin. Se bepi ndjali që mbeti pa shkollë. Por ku kam parë? Në Minir, me furnizimin e minatorëve të 20 vjet. Ti që ngjë morë krim bigjizës, ti që kritikove drejtorin. Unë Shokubanin nga pozitat parimore. Kur sa i vinte dorë në zjarr për edhe ke suratin të fyesh të vazhjit të beson vërtet se ke nxjerr kështi sallava me qymyr. Unë jam veteran i Minirës. Mbyt pambukjet, ja qeti. Shokubani, ju pa mfyeni nxehje sipër. Ke qef ta përsit dhe njerë. Unë do të ankoj më lart. E di që do bësh letër. Hajde mbati atë. Vesh të djallë, të vesh dhe mos ta shoboj. Shokubesim, ju kërkon profesor Lubani në telefon nga Tirana. Alo? Profesor Lubani? Si. Nesër kam edhe mbledhjen e kuvendit popullor, kështu që sot rreth orës 6 jam aty patjetër. Faleminderit profesor, miropafsh. Mirdita. Si je, Malo? Mirë, Shoku Besim. Ku jest kam parë, mos ka qenë në pushime? Se sikur të ka zënë diellin i Bregdetit. Në ndjedhjen e Sibor, Shoku Besim. Ah, jo, ma ndaluan doktorët e Tiranës. Po ti ç'ne në Sibor? Me aksionistët. A, Shoku Besim, të bëj zemra malë kur ishi një si punonin. Ishte edhe vajza juaj atje. Po. Kam edhe unë njëri unë tim atje. Një inxhinier i ri. Maxi Tili e quajnë. Kam frikë se të na brindojnë proçkë. Si shumë i dëgjon ata inxhinierët. Përse të mos i dëgjoj? E po, kanë goxha gjuna ato të dy. Dëgjoj, Malo. Mos u besi ata që gjuajnë pas bishtrave. Bore beso. Ata nuk janë në Pinar, këta e gjë e di dhe Shokubani. Ai Arsen Morena dha urdhër të vazhdonin punimet kur tuneli kishte rrezik të shembej. Bëna e një, pinë derin mes natë. Pak janë këto? Për mua ata janë njerëz të pasigurt. Kush lejon të jesh bart me njerëz të ndershëm? E di që kështu vepron se njëri përçarës. Kjo që thatë është e rëndë për mua. Pse ajo që ti the për tjerët, e letësht? Ditë në mirë. Ditë në mirë. Lajmëro Arsen Morenën në Sibor, që është shtruar Vasaguri. Qofse do të vinë Tiranë orën 2 të këtu. Po pritin e popullit do të anulloni? Jo, prandaj e lash në orën 2, po s'bres tani. Ju thirrë sepse mendova se ju mund të ndikoni tek ai. Është e habitshme, një njeri me vlera të tilla intelektuale të lërë vetë të bjerë viktimë alkoolit. Jeta e tij ka qenë e vështirë, me telashe të mëdha, profesor. Megjithatë, ai tani pothuajse e ka rralluar fare. Pi vetëm kur ka ndonjë gëzim. Atëherë po, nuk përmbahet dot më. Kjo është më e rrezikshme. Ati i duhet një jetë e qetë. Aha, se keni pra atë jetë vasagurin do këto janë karakteret dobët. Ose tepër të fortë, që nuk i tradhtojnë kollaj ëndrat e rinisë. Po si u erdhi kështu mur vaso? Ju ishit shumë mirë apo jo? Isha kaq mirë sa tha se ja hodha për gjithmonë. Më është që e për mua flama. Se s'ka të tjerë që të dërë për para. A, këtë radhe pas keni më të letë. Unë që ju kam para dhe erë tjetër e sho.
Vërtet këtë herë kam më të lehtë, por do ta detyrojmë të bëj një pushim të gjatë, dietë e sidomos asnjë pikë alkool. E tham atë, me vizë të kuqe për gjithmonë. Sa për pushim të gjatë? Është i domosdoshëm. Doktor, dër jetën kam ecur. Atëherë paske plotësuar planin e qëndrimit në këmbë. Po si thoni ju, të rrihet bëj se hir? Duhet inxhinier. Ne nuk mund të shkojmë kundër natyrës. Ke të drejtë, miku im. Po edhe unë kam të drejtë. Po na gjithë kushtet bëj sipas zemrës. Natyra pastaj le të bëj vetë. E po mua tani të më falni. Po ju lë vetëm. Miropafshim. Miropafshim. Miropafshim të kash. Arsem, s'më thej gjë për Sibor. Ç'bëhet aty? Me ushqyesin po ecim mirë. Tuneli është mbrapa. Tu bëhet betonet çiko. Aty mbaj asyrin. Sidomos ato të sifoneve. Do të ketë presion të madh aty. Do t'i bëjmë gjithë asaj më mirë plakush. Verës i vjen do t'i themi lam të mirë thatësirës. Sa të dal nga spitali, do t'vi. Erdhë shoku pse? Si jeni, mirë? Mirë. Ha, u lodhën në çika po. Edhi ta si dukesh. Kjo nuk është e drejtë shoku pse. Të hiqen mjetet në kulmin e punës. Edhe vullnetarët e fursë, megjithëse na erdhën me 5 ditë vonesë sot në i hoqin. Si ta kuptojmë? Do të dërgojmë të tjerë nga zona malore. Në fushë ka vajtur thika deri në kockë. Sa të mlidhen ata të zonës malore. Ka rrezik të fillojnë shirrë. S'kemi ç'bëjmë tjetër. Thatësira po kërcënon prodhimin. Gjithë qytetin e kemi dërguar në aksion unitës. Disa ndërmarrje kanë ndërprerë dhe prodhimin. Por se Sibora nuk po e prek. Ju e dini më mirë shoku besim. Ne na shikon syri vetëm Sibora. Po inxhinier Arsenin, ku e keni? Keni në atësi. Shkoj të pres. Jo, po shkoj. Këtë isho këtësi. Morena sot nuk punon në zyrë, por në fjetore në punëtore. Po falni. Nuk ju vurare. I bini ndo njerë këtë aras apo i mbani për muze? Sa pra indje janë të vetëmi të shokubesim. Shtë keqe ka. Kur punojnë mirë, le traktohen. Që kemi Arsen? Hiç. Këtu tek sifonët kemi mbetur. Në poligon kanë asur vështirësi. S'kan edhe faj, e kanë për herë të parë. Mos harosh ta plakushi. Vemi njën nga tuneli? Shkojmë. Hajtë. Morena, ma lini mua ndorë këtë punë. Edhe mos kini me rakë për asgjë. Qishtë kjo buburec? Kujdeset me pasion të veçantë për mua. Bëftë mirë. Pse bëhani vetëm ju? Sabeta Polat, kusë në më më doli. I thanë se mund të kthehet drejtori Sabetës nga Tirana. Shqyqo që e erdhe. Së ka njëri u përgjë, me të në punë gjithë ditën. Babi, ku do vi Sabeta po nuk e fitoj konkursën? Po të riu të atarave e kantjereve gjithë ditën, e të mos shaj kokën fare për halët e shtëpisë. Mos u qudit se në një ditë do të mbetet edhe pashko. Po si, ajo i bja që bukur pianos, ti vetë ka thënë që është talent.
E di çkeni ju? Pa ikni që këtu se na morët mend. Undeshin. Shikojnë dhomën tuaj. Mirë. Petruci. Mirë mbrëmë, babi. Mirë mbrëmë. Mua nuk pahat, po shkoj të fle. Ndje me lodhën, mami. Ke hak. Ke ka shdi që rintencion shpirti mamit. Pi një valjum se mbase të qetsu. Natë e mirë. Natë në mirë. Bëj diçka. Duhet të marrësh në telefonet pyesësh vetë për vajzën tënde. Çdo qytetar i zakonshëm do ta bënte këtë. Do t'i hynte vetë ministrit në zyrë. Fundja vetëm sa të pyesësh, fitoj nuk fitoj. Vetëm kaq. Kjo s'është ndërhyrje. Po ç'është atëherë? Telefon mes natës. Logikën kërë është fjallë për fëmijën tënë. Pyet komisioni artistëve Tiranës për vajzën e sekretarit partë një rrethit vogël. Shoku Besim! Shoku Besim! Mirëmbrëma, Shoku Besim. Mirëmbrëma. Sa po mbrita nga Tirana? Kjo është skandaloze, është një padrejtësi ndaj së cilës nuk duhet heshtur. Pse? Qfar? Mbrëma e mora vesh. Sabeta është e 12-ta. Do të pranohen vetëm 6. E 12-ta. Me vendim ministri. Megjithse çfarë nuk mund të bëhet sikur ju vet. Ndoshta ata kanë qenë vërtet më të mirë. Më vjen keq që u besim. Të gjithë pedagogët janë të mendimin se Sabeta ka prirje të vërteta. Prirja është një ranë. Me sa duket ajo nuk e përgatit sa duhet. Unë nuk mund ta lejoj të kalonte lehtë kjo punë. Sot në mëngjes vajta takova zonës ministrin. Dhe që fari the? Ngrita problemin parim. Ka disa vjet, i thash, që nga rrethi ynë pranohen fare pak student në artet. Kjo ka krijuar një klim jo të mirë, një farë dekurajimi. Kjo është vërtet. Fatmirësisht, asgjë nuk është vendosur në mënyrë të prerë. Ministria do t'i shohë vetë kandidaturat, më tha. Ajo i di interesat e rrethëve. Mos kam vepruar gjë gabim, shoku Besim? Ta do t'u them pasi të kem mësuar se që keni folur pikrisht për vajzën time. Asgjë më tepër nga ato që ju tregova. Natën e mirë, Kasirot. Në shtëpi me siguri të presim. Alo, familja Tufina? Shoku në kujtim, desha mundësisht. Urdroni? Alo, kujtim, Besim Golemit, shqetësam. Që është ajo fjallë? E po mbrëm mirë, si do qoftë. Dhe gjot, desha të pyes, a ka ardhur sot më gjeste kju një kastriot Serani? A, i me kasket? Po, është drejtori shkollës sonë të muzikës. Po, por nuk tha asgjë të përcaktuar. Zuri me gojë midis të tjerash, emrin e vajzës suaj. Qartë. E pa thëna që lijet në nënkuptohet është 100 herë më e fulligjur se sa ndërhyrja e drejt për drejt. E unë nuk kam nevoj për avokat. Mos unë gze, Beso. Ka njerës me iniciativ. Ose merë vajzën në qafë kotë. Ta shojmë njerë. Jo, kujtim, të falenderit. Nga gjithë pa aftët më fatkeqet janë ata që merën me artë. Natë në mirë.
A, Sabet, Sabet. Të moram qafë. Është një zog i vogël, cerri thon. Po këndoj ky, prit ngricat. Asu nuk flihet. Jo. Çke? Ato çke edhe ti. Çi kemi ne të gjithë. Këtë dimër vetëm rushka s'do ndjej ftohtë. Flem tani. Nesër do na bien këmbët. Lëshoj në ujë. Ndodh këtu, inxhinier. Jo, jo, jo. Mos bëni alarm, mos bëni alarm. Skaj, skaj. Ndodh. Shko fliti. Unë do rrije dhe pak. Po, a ne mbaroi punën tani. I erdhi orari gjumit.
Deri kur do të më trajtosh kështu si fëmi? Ana? Do shta duhet të thosha vetëm si grua. Vaso Guri u shqetëso. Oh, mirë se erdhe. E, më dhe qamarok të Ptakushit. Si e? Mirë. Ç'keni ju? Jam i pandrejshëm unë. Jam si fshatarët. Po të thash mik, më prit në çdo orë. Po jo, ende është herët. E mora me mend. Nuk ikni dorë kaq shpejt nga zakonet e këtij qytetit ju. Dark s'kam gën. Tani. Ç'ma tregon? Kjo s'ka të bëj fare me projektin. Të tjerët thonë ndryshe. Që kur kanë filluar të tjera si me lëngë modën këtë shtëpi? Që kur një njeri si ju ka filluar t'i bëj dredha për gjigjes? Ana, të lutem. Vaso është i lodhur. Dale, dale. Cilët janë këta këto ndryshe? Njerëzit. Kjo nuk është një ngjarje thjesht. Ana dëgjon një fjalë nga shoqjet në shkollë dhe zmadhon kuptohet. Priti, nuk të pyeta. E, çfarë thon? Thonë që nuk thon. Disa thon se ka fajin projekti. Ndërsa shumë të tjerë thon se kryetari i komitetit e paska paralajmëruar me koktë. Bile asnjëherë nuk i ka besuar atij Morenës. Ne u prish gjiza se si besua ka Morenës. Po që shoku Malo thot se mund ketë edhe arestime, këtë e dini? Ja gjitha këto më shqetësojnë. Aq më tepër kur e shoh që ky heshtë edhe nuk më thot asgjë. Ana më bie. Ne burrat jemi të ngatruar. Të ishte këtu i me shoqet të regonte. Dikur më 28-ën, çdo trokitje dere e bënte të dridhej. Kurse unë jam këtu, i tëri me ju, çdo gjë do të zgjidhet më së miri. E di ç'do të bësh ti? Shko tani na bën darkën se mua më këndojnë zorrët. Kaq serioze është gjendja? Arsen, që mund nga thoni? Nuk e di. Duhet analizuar me kujdes defekti. Ti shosh këshu duken si fotografi turistësh. Palëshoj në ujnë të shohem në defekti. Mos bëhet nëjtë dhe me i mafë. Tani që ishte për të bërë u bë. Ato tuba njësoj duhet në zëndësuar. Shpiket e më dharë. Tubo betoni që zëvënsuan qelikum. Nuk pëshojmë që dira. Janë gjera që ndodhe në profesionin tonë. Kurse për mua kjo që pashë ishte një lahtar. Dhe sa si fondë të tjerë keni për nërtuar? Edhe dy. Edhe kush nga garanton se kjo defekt nuk do të përsëritet? Me njërës që dyshojmë vazhdimisht edhe për gjithë shka nuk mund diskutohet. Mos të nxehemi të flasim pa përgjegjësi. Edhe tjerë se në duhet përmbash e tjeshe kujtesëm. Projektuesi duhet mbroj me argumenta bindë se çdo gjë që bën e ndon në veprën e tij. Të shtunën do nëse aroni për gjithshka. Mos aroni gjenjën more nëse ju mbani përgjegjësi. Përgjegjësi penale, Pile. Mariko Puk, përse ju je qepur me buk në torbë këtyre djemve? Ti nuk e kupton përgjegjësin time si pushtet, baba. Po si, po si. Atyre po u digjet mirë, ti thua dalt në desigaren. Nuk jam nga ata që i le shokën në baltim, nje. Të njohë si, sjo.
Po mi sa duket ata ti nuk i ke shok. Po ti qenë si ti, nuk do desha shok më të mirë. Mirëmbrëma. Hajt. Vëra kam më këtu. Që kur kështu ti toni? O ba, a është e vërtet që ti ke edhur në erë atë malin dhe ka shpërthyer uji? Kush të ka thonë ty këta? Po ja, ato teta që vinë këtu, këtë mua bet kanë. Po ti neve na përgjo? Po që të bëjt, të mbyll veshët? Pas daj, edhe në shkollë, mua me thonë shokët që babin du të heqin nga puna. Toni, ti du të bësh i fort. Baba jut nuk ka bërë asnjë faj. Më beson? Të besoj, basis të besoj. Si vajti sot? Vrasë guri, foli. Ja. Analiza nuk është bërë akoma. Po më basin besimin e njerëzve. Dhe gjënë tonin ti. Ma nuk më bënë për shtypje fare. Mosë më bërë. E keqen gjithë me njerë. Ti kotë shqetësosh. Unë të dua. Kjo ka rëndësi. Të dua gjithë njësoj. Edhe kur je i mirë. Edhe kur bësh i keqë. Të dua kur më bërtet. Kur më pëshpërit. Të dua kur je i gëzuar. Edhe kur je i sytë. Të dua se je i pashëm. Edhe i mençur. Ana, është bën kështu? Asgjë. Ka kohë që unë. Ka që një frikë të pruar. Unë besoj t'i këmikësia. Edhe mikësia këto vite ka ndryshuar. A i këshiluar me ndaj mikë? Jo. Rëndësi ka që do të bë një vajzë. Flita një dhe mos me ndo buta lëllitja. Sa për pyetjen tuaj, Shokubani, unë ju a theme bindje se nuk do të kemi më defekte në qofë se do të zbatojnë me rrepsi regullat teknike. Pra ju e ithni barën të këteri. Po ti që thua? Po që mund të themë për deri sa nuk është analizuar me ullësi puna e bërë në poligon? Bukur, bukur, e shkarkove barën e ti nuk thonë kotë. Faj ju bëqyrke nuk e veshë njeri, mërë pa nuk marrë verë gjanë. Pse ju autor të kresor të veprës nguroni të mbani këtë përgjegjësi? Aspak. Por dua të them se kemi nevojë për më shumë besim, ngrohtësi dhe jo për dyshime. Inxhinier, ngrohtësia dhe besimi s'u kanë munguar, po kam përshtypjen se ju i kërkoni ato pa kontroll. Incidenti është i rënd dhe shqetësimi dyfisht. Teknik. Sepse vihet në pikpyetje metoda e propozuar nga projektuesi. Dhe politik, se nuk përjashtohet mundësia e një pune armiqësore. Besoj se dyshimi juaj nuk përfshin projektuesin. Me drejtues në kantierit. Specialistët nga njerë bëhen vetë pengesë për shkaqet karakterit. Ne kemi patur rezervat tona për këto tuba. Mirë po mbas dështimit, jemi detyruar të kërkojmë qeverisë fonde të reja për të blerë tuba qeliku. Dhe gjitha kjo, nga Fotolleku dhe mendje madhësia e Arsen Morenës. Nuk do të lindë nevoja për tuba qeliku. Unë kam respekt të plot për dijet, për vojnë dhe moshën tuaj. Mirë po si që mjoftuan shokët, ju këtu ndodheni për pushje mjekësore, jeni rastësisht.
rastësisht mund të ndodhëm në Anadolu. Këtu më soli puna. Flisni, shoku Vasov, çfarë keni për thënë? Uluni, s'është nevojë. Jo, jo, do të flasim kam. Ti ta marr vesh këtë shoku se nuk jam i smur. Atëherë ju përfaqësoni drejtorin për kacën e ministri? Djalë mbar. Kur e ka dashur punë, e ka marrë përsipër të përfaqësoj më shumë se një ministri. Thelbi si Boros është projekti, me vlerat e tij të padiskutueshme. Mirë po disa janë mësuar të shohin vetëm të lashet. Djalë ta marr. Mundet të jetë nga projekti të vijë ndonjë HR. Ju a them me bindje të plot. Defekti nuk ka lidhje me projektin. Por me cualitetin e tubave të prodhuan poligon. Mbrojtës më të mirë arseni nuk mund të gjendet. Me leje? Unë kam punuar dhe gjithë ju. Po projektus më të lidhur me veprën nuk kam parë. Ndaj kemi besim të ka i. Ti thua këto fjalë si minatora, po si sekretar organizate? Unë s'dajem do të më dyshe, Shukubani. Këtu nuk është fjala për një inxhinier apo drejtues. Nuk mund të preshtohet mundësia. Duhet kuptuar një gjë more, shok. Armiku vepron. Si është e mundur atë që problemi i vigjilencës këtu është lënë pas dore? Tani. Ashtu është, ne nuk e kemi organizuar siç duhet kontrollin ton. E po bëjeni drejt si duhet. Dhe këtu raportoni gjërat sakta të argumentuara. Në mbledhje të tilla nuk flitet me amendje. Troq mua beti. A nuk ju duket se po vjen në pikpyetje përfundimin e afati veprës për të mos thënë përfundimin e përgjithësi? Prekohësh e kam thënë se guximi i inxhinierit bie era aventurë. Mirë po atëre mu tha se nxitohesh edhe e gjykonja gjërat me nuatje. Tani e kam mendjen top. Ky lumë nuk mund të jetë pa u lagur. Ndërsa unë e shtroj ndryshe problemin. Si do të shkoj më tej ndërtimi i mbledhësit? Çfarë do të bëjmë ne që ai të përfundojë në kohë? Këtu u fol gjatë për të paparashikuarat, për përgjegjësitë, për masat. Sigurisht që nuk do ta lëmë të kalojë lehtë dështimin. Shkaqet dhe shkaktarët e tyre. Po përpara se të marrim masat, duhet të bëjmë një analizë të plotë e të saktë. Ndërkohë puna në Sibor mos ndërpritet. Vepra që po ndërtojmë shok ka vështirësi, po vështirësitë njerëzit i kalojnë. Ju takon juve inxhinier gjeni zgjidhjen për të kapërcyer sa më parë këtë situatë. Kemi çata. Shtohet mundësia që gabimi të jetë hyjë. Por, tani që tubat u shkatruan, kjo gjë nuk verifikohet. Pastaj, për herë të parë po bëjmë të tillë tubë. Ja dini djema. Ju i varni, ju i çvarni ata inxhinierët e Siboros. Mos kimë rak plakuse, do ja dalim ban, po ti fliqet. Ja këtë se bëj dot. Thonë se e ke gjatë njeriu gjithmonë në gjumë. Do ishte më mirë që inxhinier Moreno të vinte më shpesh këtej. Eh, mora djema. Ati i rrahin 100 që kanë mi kokë atje në Siboros. Dhe shokët besim, i raj 100 më shumë që kanë, po e gjeti kohën të viktu. E keni mësuar të tërë shkollë në kjevë bërjes. Nuk e pash arsenin. Me të rrat do gjithë zbrazi sot kryetari, kush e diku e ka ndaluar vrapin. Të mbaj njeri u i natët e vjetra ka gjatë. Ti nuk e nje, Bani. Bani Bashari është libri hapur. Kam frikë se e libri ka filluar të mbyllët pak nga pak. Edhe drejtu si njërisht, mund nga boj. Drejtu e si mirësht aji që e pranon nga bimin e vetë. E jo e mbron e mërë të sedrës apo të ruajtjes prestigjit. Apo të ruajtjes karikes. Bani nuk e ka hanë e karikes.
Shqetësimi i tij është i sinqertë. Ai ditë se kryetari ka kaluar nga 7 vjeçaria në universitet duke kryer vetëm disa kurse partie kualifikimi. Ja ashtu me thonjë me dhëm ka mësuar. Është formuar e ka drejtuar me devotshmëri dhe këmbgulje. Devotshmëria nuk mjafton. Sot duan dije. Nese, kryesorët tani janë tubat. Mbase duhet bëni një përforcim. Po mundem gjej makinë për tira. Do të dërgoj një specialist për tubat. Ka përnuar në fjerës. Po ti në makini. Maro punë sa më shpejt e ma dërgoj me specialist. Mos harro shtrasin. Ata ka nevojë për ngrohtësi. Natën e mirë. Natën e mirë. Mirëmbrëma. Urdhroni brenda. Ja dhe Toni, ha? Gam një ditë gjëzhi. Kampionet gjithë i njojnë? E pe, edhe ti thua se shna duhet sporti. Arseni tani duhet vi. Ashtu? Ishim bashkë në mëgjes, po në basë mbledhis nuk u takuam. Me sa duket ka shkuar në Sibor. Ai nuk flet dhe ai shpesh me mua për punën. Së mundje e përgjithshme e burave. Hai gëzuar. Toni, gëzuar urime. Faleminderit. Edhe unë në fillim ja kurseja hallet e mia e Erinës. Bollka ato të shtëpisë thoja. Ju ndodhi ndonjë gjë rëndë që ndruat mendje? Jo, erdhi vetvetiu. Më duk se më duhet domosdoshmë një njerëz me cilin ndaj hallet. Po mos kujtoni se ja them të gjitha. Në rastin tuaj vërtet është e pamundur. Nga kjo grindemi ndonjëherë. Si ndodhi për rastin e Sabetës. Po shqyqyr që i doli për histori gjografi se ku do të futeshe nga Erina. O, mami. Toni shkëbi nga dhoma tjetër. Natë e mirë. Që bëjnë kafe? Është vonë, falenderit. Arseni filloj të mhapet plotësish vetëm kur plasi si foni. A i vuan shumë të e përse sa fletë. Kjo është vetje njërzve që kanë krenarin e bukur për të mos uan kuar. Ju e njihni kaq mirë ndërsa unë kujtoja se ndoshta ju. Unë kam besim të plotë tek ai. Sa mirë bëhet që erdhat. Ora, inxhinier. As më thua, pse nuk merremi vesh në dy, shkojmë vim një kafe. Do është të da gjejmë gjune për bashkët kur të përfundoj plësish si bora pa lalë këto gërënjat. Unë të thira të shkojmë në lisa e ku do të fillun e të lukun e gjatë. E, Gjagja? Kam një halë të matë shoko kryetarë. E po tani më gjede që jam për rrugo i uruar, shiko bisedo me shok dhe tjerë. Halin e kam për kryetarë. E di që ke, Gjagja? Prit këtu sa të pinë kafe me inxinjeri. Falinderit. Se pi dredhur. Në mbledhjen e komitetit duhet vish edhe ti, se kemi një pikë për Sibor. Unë do të propozoj disa ndryshime. Në projekt? Projekti nuk ta prek njëri. E kam fjalën për disa ndryshime në kuadrin drejtues. Tani që mbaruam si fond dhe zbritëm në kanalet e fushës, duhet më tepër operativitet, duhen kemb. Dhe Teri nuk ka gjoks për tratë mal. Po të hiqni Terin do të prishni punë. Po s'prishim një punë, nuk ndreqim dot një tjetër. Shkurt. Dua që në mbledhje të mbështesësh propozimin tim. Nuk do t'i përkra. Shoku po shok ngelet, se le në balt.
Mbaj, mbaj. Por, inginjer, ti qenë nga Akmarës. Qfar? Si s'm kujtove për të fshatarin, apo dhe ti harove si unë. A, jo nuk harova, po mendova mbase nga që ngut ishi ti. Mirë që s'm gënjeve. A ty preta e takon kur të kthesh. Ore, është lapush. Kur të bëjnë ty kryetar, po deshe gënjej njerëzit dhe lerit presin si unë, kthej ma ki. Mund të zbresim dhe takojme në Lisaj? Si të duash. Cili ti është edhe ti? Mariana, Besiana, Kentiana. Besiana. E vendosëm. Nuk duhet lodhur. Telespektator, në emisionin ton Dokumenti dhe Historia, do të çfletojmë faqe nga kalendari i muajit korrik. Të ndjekim një kinoditar të viteve 60. Gëzimin e grurit të ri, bukës së popullit, e ndjenë çdo ditë edhe mira punonjës ushtarak, pensionist dhe nxënës të shkollave të qytetit, që nisën që në orët e parat mëngjesit... Alo, Bani jam. Nesër ju presim, shoku Bani. Gati për draprin e parë. Për autokombajnën e parë, shoku Bani. Mos e filloni betejën parë. Rras autokombajnave dhe mjeteve tjera mekanizuara, me mira kooperativistë dhe aksionistë nga qyteti, vazhdojnë korjet me dorë.
vin ujë më redim. Vjen shoku bani, një lumi tërë. Shkemi, si shkoni mirë. E po, miru pafshim, punë në marë. Një ati da dim, një ati miru pafshim. Kur do të bëjmë për urim në Siborës? Po, se që kishin për të bërë ca prova, ca punime plotësuse. Mrekullim vete kështë ju, e qojmë ku të duham dhe pas një shpenzim. Mrekullim vërtet. Para dy vjetë që unë gati nuk e besonja. Zakonisht nuk besojmë atë që është e re dhe e panjor. Mirë po në vëndë që të përpijgjemi të anjojmë e kundërshtojmë. Qfar nuk bërë njeri u ku nuk i di gjerat me themel? Vinde nga patituria do t'isha gjys me skeqes. Kaq di, kaq bëj. Reziku me i madhësh kur me kundërshtimin pleksen dhe shkaqet tjera më të thella. Më të thella? Po, më të thella e më të rrë. Si pas ju delë si ku, unë u jam kundërven pa të drejtë dhe i kam penguar dhe tjera. Ashtu ndje. E ndjenja me shkurtuar qami. Nuk undik do të me. Oba, u lodha rin pak? Po ti dërë tani si kur thoi do të bëhem atlet? Si a bebi Bekile? Po mua më pëlqen më tepër që të bëhem jetë. Që t'i shëroj të gjithë të se mua që do të vijë.